jam mësu diçka din që asnjëherë mos i jep dikujt një këshill nëse s'ta kërkon. Okej. Kur po thu trajnerët e tu, kush janë ata? Unë jam kam disa trajnerë, një nga të cilët është për shembull Brian Tracy, Tony Robbins. Brian Tracy, okay, yes, Tony, po, Kiyosaki, Tony Robbins. John Lee është një nga është një anglez që në fakt është japonez, po Vasil Naçi, që është një nga trajnerët e parë në Shqipëri për mendimin pozitiv dhe për zhvillimin e biznesit. Është gjithashtu edhe ai një nga trajnerët e mi. Dhe por shiko, sot është kaq e thjeshtë që ti të marrësh informacion të çdo lloj niveli falas, jashtë në hapi internetin edhe ti nëse ke dëshirë për ta marrë informacionin që për ta marrë, po si e përkthen pastaj është detyra jote. E vërtet, e vërtet. I përmendë trajnerët edhe ato në u përgjigjen në pyetjen se çka e bën në foles motivues. Na ato se çka kam lexuar dhon edhe çaj kum pa, edhe qoftë edhe Oprah Winfrey si solsi në folse motivuese edhe Oprah është nxënëse e të njëjtit pra Tony Robbins. Tony Robbins. Se shumica prej tyre nëse kthehemi mrapa edhe i dëgjojmë edhe fjalimet e tyre motivuese, po edhe e shohim historinë e tyre, se cili ka një histori personale pak a shumë dhimbshme. A beson që kemi aftu shumë histori personale që mund të të shërbejnë në këtë rol, sepse shumicë ashtu e kom perceptimin edhe që është ashtu. Po, unë kam pasa momente të jetës time që kanë qenë të vështira, sidomos në fëmijëri. Po ne gjithë tonë në Kosovë, Shqipëri e kemi histori, historitë. Edhe por fakti që domethënë interpretimi im ka ndryshuar, më ka bërë mua një njeri të suksesshëm, sepse ti ke dy mundësi për një ngjarje të keqe që të ndodhi, ose ta marrësh të si një mundësi që ti të organizosh veten ndryshe ose të viktimizosh gjithë jetën edhe pasaj pyesësh Zotin pse o Zot ma bëre më kështu.